Përshëndetje të nderuar të rishikues të Drita Televizion, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ. Ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Një ballad 10-kat është në rrugën e Kavajës pranë një shperku ku do autobusave është përfshirë nga flakët. Drejtori i zjarrit fikse së Tiranës, Shkëlqim Goxhaj, tha për mediat se paraprakisht dyshohet se zjarri ka nisur nga një banesë në katin e dytë dhe se nuk ka banor të dëmtuar për dëme të shumta materiale. Një pallat 10-kat është në rrugën e Kavajës pranë një shparku të autobusave është përfshirë nga flakët. Drejtori i zjarrfikses së Tiranës, Shkëlqim Goxhaj, tha për mediat se paraprakisht dyshohet se zjarri ka nisur nga një banesë në katin e dytë dhe më pas është përhapur. Sipas tij, shkak për përhapjen e flakëve nëpër masa të mëdha është bërë fasada e pallatit. Goxhaj theksoi se nuk ka banor të dëmtuar, por dëme të shumta materiale. Pari po shkon drejt izolimit, është pjesa që ne të gjithë jemi këtu përballë, po e ndjekim, ndërsa pjesa tjetër, pjesa lindore ka përfunduar më shpejt. Këtu po vazhdojmë me vatrën e fundit të zjarrit, e cila është në një banesë. Zjarri ka marrë për masa të shpejta, ka qenë diku, sipas informacioneve që ne kemi, ka qenë diku në katin e dytë të këtij objekti dhe është përhapur me shpejtësi deri në taracën e objektit. Nga kontrollet që ne kemi bërë bashkë dhe me policinë e shtetit, të cilët kanë qenë prezente bashkë me ne që në momentet e para, nuk na rezulton që të kemi qytetar të dëmtuar në banesa. Ndërsa zjarri ka bërë dëm shumë madh, ju e shikoni, dëmi është goxhaj madh, por që po shkon drejt izolimit. Për të gjitha, por në këtë moment nuk mund të flasim për shkak zjarri, gjithashtu edhe nuk mund të flasim për rezultate përfundimtare, sepse janë ekspertët e policisë, janë ekspertët e shërbimit zjarrfikës. Sipas tij, është një rast shumë i rrallë që zjarre të kalojnë nga një banesë në tjetër, dhe një përqindje mjaft e vogël, prej 0.5%. Zakonisht zjarret në pallate në qytetin e Tiranës ndodhin në një banesë dhe pothuajse në 0.5% të rasteve zjarri ka kaluar nga një banesë në një banesë tjetër. Pra ky është një rast i veçantë, është një rast i rrallë. Ndërkohë që për të çuar flakët janë angazhuar të gjithë zjarrfikset e Tiranës. Dhe ka bërë që këtu të mblidhen të gjithë punojësit e shërbimit zjarrfikës Tiranës, të bashkisë Vor, të bashkisë Kamës dhe është dashur një kohë gjatë për të eliminuar vatrën e zjarrit dhe për të vënë zjarrin në kontroll. Kuvendi i Shqipërisë umblos sot në seancë ku votoi shkarkimin e ministres së Financave dhe Ekonomisë Delina Ibrahimaj dhe emërimin në vend të saj të Ervin Metës. Po ashtu dhe votoi emërimin në detyrë të Delina Ibrahimaj si ministre e Shtetit për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit. Deputeti Gazmen Barti pas votimit të ministrave në seancën plenare, tha se deputetët e Partisë Socialiste votuan një dekret antikushtetues të presidentit Bajram Begaj. 4 dit pas emërimit të kolegëve të tyre në kabinetin qeveritar, edhe Ervin Mete ka marrë votat e deputetëve për të drejtuar Ministrinë e Financave, ndërsa varësarësia e tij në këtë detyrë Delina Ibrahimaj do të ketë portofolin e Ministrisë së Shtetit për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit. Zoti Ervin Mete emërohet Ministër Financave dhe Ekonomisë. Votimi është i hapur, procedura e votimit një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 74 vota pro, 30 kundër, asnjë abstenim, projekt vendimi miratohet. Tashmë, ata do t'i drejtojnë presidentit për t'u betuar me dorën në kushtetut. Për opozitën, votimi i Ervin Mete është i palishëm, pasi më parë do të duaj votimi për t'a shkarkuar nga drejtuesi autoritetit të mbikëqyrjes financiare. Shkarkimi i zotit Ervin Mete nga pozicioni që mbante në AMF është bërë në seancën e të hënës. Pasi Presidenti Republikës, kundërshtim me nenin 103 të kushtetutës, kishte bërë dekretimin e ti si minister. E sjell në vëmendje këtë zonja kryetare, sepse do duhet ishit ju që t'ishit kujdesur për t'i kujtuar Presidentit Republikës se ka sjell në kuvendin e Shqipërisë një dekret në kundërshtim flagrant me kushtetutën. Kjo i tregon gjithë opinionit publik që për fat keq Presidenti Republikës, dhe e them me shumë keqardhje, ka bërë një dekretim pa kryer as verifikimin formal për mbushjes kritereve nga antarët e këshillit të ministrave. Mësohet se çështja e ministrit të ri të financave do të ankimohet në gjykatën kushtetuese. Do të jenë deputetët e rënditur pranë Gazmen Bardhi dhe Sali Berishës që do të firmosin nismën në institucionin më të lartë në vend, e cila do të japë vulën nëse ishte apo jo i rregullt procesi.
Ditën e sot me seanca plenare në kuvend është shoqëruar me debate mes krye parlamentare Lindita Nikolla dhe deputeti demokrat Gazmend Bardhi. Bardhi akuzoi Nikollën se nuk ka respektuar një listë folësve që ai ka dërguar. Mirë po Nikolla ju përgjigj se nuk ka ndryshuar asnjë listë folësish, por ka miratuar atë shkresë që ka ardhur nga Partia Demokratike me zotin Basha. Ditën e sot më është shoqëruar me debatet e ashpra në kuvend ndryshimi i kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ishte kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla, ajo e cila deklaroi se kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i është drejtuar me një letër kuvendit ku njofton ndryshimet në përfaqësimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Basha i ka deleguar kompetencat e kryetares së grupit parlamentar deputetes Flutur Açka. Por ndryshimin e kryesisë grupit parlamentar të Partisë Demokratike në mbështetje të nenit 45-29 të statutit, si dhe nenit 6 të regulore së bronshme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, me propozim të kryetarit partisë vendosi. Përbërja e kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike është si më poshtë vijon. Flutura Açka nën kryetare autorizuar për përfaqësimin e grupit parlamentar në mungesë të kryetarit grupit, Kreshnik Çollaku nën kryetar, Arbi Agalliu sekretar, Oriola Pampuri zëdhënëse. Ky vendim i komunikohet kuvendit. Firmosur nga kryetari Lulzim Basha i grupit. Njoja e vendimit të Lulzim Bashës bëri që Gazmend Bardhi të përplasej me kryeparlamentare Nikolla, duke i thënë se po shkelte rregulloren pasi vendimet për përfaqësimin në parlament i merr grupi parlamentar. E para një herë ti nuk i drejtohesh dot askujt përveç se grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ajo që keni bërë ju zonja kryetare të hënën është një shkelje flagrante e rregullores parlamentit, sepse në qofse ty të vjen një shkres me emër grupit parlamentar të PD-s, ti nuk thret antar të grupit parlamentar të PS-s për të marrë shqyrtim kërkesën e grupit parlamentar të PD-s. Po thret kryetarin e grupit parlamentar të PD-s, i vjen në dispozicion dokumentacionin që të ka ardhur dhe verifikon vlefshmërinë e atij dokumentacioni. Për shkak të toneve të ashpra të Bardhit, kryetaria e kuvendit i kërkoi atij të ruante qetësinë, pasi në të kudurt mund ta nxjerrte jashtë. Ish kryeministri Sali Berisha i është rikthyer edhe një herë profesionit të tij të kahershëm iksis për të replikuar me ministren Spiro Palli. Sipas tij, kjo e fundit vuan nga Zilia Falike duke i referuar ndarjeve të famshme të Freudit për 5 stadet të zhvillimit psikoseksual tek qenia njerëzore. E menjëhershme ka qenë dhe përgjigje Spiro Pallit, e cila i është drejtuar liderit demokrat, duke i thënë se ai nuk duhet të ishte në kuvend, por i mbyllur në shtëpi me turp. Ish kryeministri Sali Berisha u përplas sot në kuvend me ministren për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiro Palli. Ka qenë Sali Berisha i cili është drejtuar ministres Elisa Spiro Palli duke i cituar dhe Freudin. Me qenë se po shkruan, do të them dy fjalë kësaj Elizës. Eliza, ke përdor një term jo të fishëm. Unë do nuk merrem me të se unë e kuptoj që ti kupton që ti kërkon të bie në vulgaritet, unë nuk bie. Por unë jam mjek dhe ata që janë mjek në sallë këtu e din se Sigmund Freud në klasifikim në zhvillimit psikoseksual ka gjetur se ky zhvillim tek qenjet njerëzore kalon në 5 stade. Stadi 3, Elisa, është stadi falik. Jo fatal, falik. Në stadin falik, i cili çfaqet në moshën 3-5 vjeç, njerëzit e kalojnë, shumica e kalojnë si një stad për të kaluar. Disa mbeten. Dhe disa vë u krijohet kompleksi i Edipit. Ky kompleks i stadit 3 u ndodhë dhe vajzave. Problemi madhe është se Freudi e quen këte zilia falike tek vajza. E më njëherëshme ka qenë dhe përgjigja e Spiro Pallit, e cila i është drejtuar liderit demokrat duke thënë se ai nuk mund të ishte në kuvend, por i mbyllur në shtëpi me turp. Më tej ajo është drejtuar duke i thënë se Berisha është zhveshur nga çdo moral dhe plot vese e dështim. Edhe është krejtësisht e pa imagjinueshme që një gjysh i cili duhet të ishte në shtëpi i mbyllur me turp sot del në foltoren e kuvendit edhe përmend jo Freudin, por problemet e tij të rënda, se sigurisht je i tkurur, je i mpakur, je i pamundur dhe nga këto biseda do bësh në foltoren e kuvendit doktor, se të tjera ti nuk mund të bësh.
Lehtësimi i akuzave për fisin Raja, të cilët dënuan dy kushërinj të fisit Maja pak muaj më parë në Borizan të Krujës, është bërë objekt debati në kuvend. Ish-kryeministri Berisha ironizoi sistemin e drejtësisë, ndërsa e cilësoi si prokuroria Felaj. Lehtësimi i akuzave për fisin Raja, të cilët dënuan dy kushërinj të fisit Maja pak muaj më parë në Borizan të Krujës, është bërë objekt debati në kuvend. Ish-kryeministri Sali Berisha ironizoi sistemin e drejtësisë, ndërsa e cilësoi si prokuroria Felaj. Prokuroria Felaj e Tiranës, në një akt kriminal të pashembullt, shpalli plagosje të lehtë, tarjen e kockës frontale dhe parietale dhe thyrjen e ulës tek një qytetar nga fisi Raja. Kjo është direkt ndërhyrje e Edi Rams dhe Toland Balls. Dhe është një akt kriminal. Ndërkohë, kaq mjaftoi që të reagonte në kryetaria e kuvendit Ermonela Felaj. Kjo e fundit akuzoi Berishën si gjuetar, ndërsa i sugjeroi atij që mos të merrej me familjen e saj. Zoti Berisha, mos u merr me familjarët. I e bër gjuetari më i shpifur i këtij vendi. Kështu që ulu dhe mos u merr me familjarët, me njerëz që kanë punën e tyre, jetën e tyre dhe shkollën e tyre dhe sa ke falur ti zotni. Shiko fëmijët e tu, si e mbaruan shkollën dhe çfarë bën sa ishte ti kryeministër. Ish-kryeministri Berisha lëshoi dhe një lum akuzash për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj për konsensionin e sterilizimit që deri tani ka çuar disa zyrtarë në burg. Ajo që quhet vjedhje e dytë e shekullit, ajo i ka rënjët në përvetësimin e Ilir Beqas si ministër të një investimi jashtëzakonisht transishëm, ndërtimit të spitalit të urgjencës dhe diagnozës, një kap të plot të tipër si përmarjen me muratorin Rapaj dhe përvetësimin për si përmarjen e ti të aparaturës ultramoderne të sterilizimit të blerë me kredin e kësaj banke 1.700.000 euro. I është zëvëndës kryeministri Erjon Braçe tha në parlament se për e një tetorit, pensionet do intensikohen me 8.6% duke sjell më shumë para në xhepat e pensionistëve. Deputeti i Partisë Socialiste Erjon Braçe ka dhënë lajmin se duke nisur nga data 1 tetor, pensionet do të rriten në masën 8.6%. Në fjalën e tij në parlament, ai u shpreh se kjo do të mbulojë të gjitha normën e rritjes së inflacionit për pensionet. Që nga data 1 tetor, e gjithë masa e pensionistëve në Shqipëri do të marrë një rritje të pensioneve me 8.6%. 8.6% që mbulon plotësisht normën e rritur të inflacionit për pensionistët. Për pak ditë kjo do të jetë efektive dhe do të sjellë për 3 muajt në vijim në buxhetet e pensionistëve 3.2 miliard lek plus 32 milion dollar. Ju lutem përfundoni. Ndërkohë që kjo rritje ka mbaruar për vitin e ardhshëm do transferohet tek pensionistët 12.1 miliard lek ose 121 milion dollar. Kjo është fatura e plot. Ndërkohë që nga dhjetori i vitit që shkoi dhe deri në fund e më datën 1 tetor janë 11.7 miliard lek më tepër që janë transferuar në buxhetet e pensionistëve. Dhe ndërkohë kësaj shume do t'i shtohet edhe ajo e bonusit pensioneve që është në muajin dhjetor për t'u paguar. Jan para, por që nuk mjaftojnë. Pensionistët meritojnë një rritje jo të copëzuar, po unike dhe që rregullon një herë mirë të gjitha padrejtësitë që janë bërë në kuriz të pensionistëve nga të gjitha regjimet deri më sot. Vjen me të tjera informacione, 23 grupe kriminale që merreshin me shpërndarjen e lëndëve narkotike afër shkollave në lokale dhe bllokë banimi janë goditur njëkohësisht në disa qytete të vendit. Operacioni u ndërmor gjatë gjithë natës së mbrëmshme dhe deri në orët e para të mëngjesit në Tiranë, Durrës, Korçë, Elbasan dhe Vlorë dhe u ekzekutuan në të njëjtën kohë. 226 persona janë arrestuar, 82 janë shpadhur në kërkim, ndërsa 1541 janë proceduar penalisht në kuadër të një operacioni kundër shpërndarjes së drograve në doza të vogla. Në një deklaratë për mediat, kreu i policisë së shtetit Rumbullaku tha se operacioni ku Duarte mbulli kishte në fokus goditjen e fenomenit kriminal të shpërndarjes së lëndëve narkotike në afërsi të shkollave, bareve, restoranteve apo bllokeve të banimit. Sipas kreut të policisë së shtetit janë goditur 23 grupe kriminale. Gjatë paraditës sotme janë penalizuar dhe rreth 50% e hetime të tjera proaktive, me mbështetjen e prokurive të juridiksionit përgjithshëm në qarqet Tiranë, Durrës, Elbasan, Korçë, Vlorë, Gjirokastër, Berat, Fier, Lezhë, Shkodër,
Dibër dhe Kukës. Bazuar në aktet procedurale dhe provat siguruara nga prokurorit e rrethit gjysore dhe gjukatat respektive, në gjithë vëndin, janë siguruar vendimet e masave të siguris, janë miratuar 296 masa siguria arrest në burg, janë miratuar vendime kontroli për 356 ambiente e banes, janë ekzekutuar 214 masa sigurie, janë arrestuar në kushte flagrance gjatë kontrolit dhe 19 persona tjerë, janë shpallur në kërkim 82 persona. Një pjesë e madhe e personave të arrestuar janë pjesë e 23 grupeve kriminale. Gjatë këtij operacioni janë sekuestruar dhe provat materiale si më poshtë: lëndë narkotike, kokainë, heroinë, kanabis sativa. Janë sekuestruar armë zjarre dhe armë ftohta, janë sekuestruar automjete ndryshme, telefona celular, vlera monetare të konsiderueshme dhe aksesorë të ndryshëm që shërbejnë për peshimin, paketimin dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Gjatë konferencës, i pranishëm ishte dhe ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili e cilësoi operacionin vetëm fillimin e një rrugtimi të ri në luftën pa kompromis kundër lëndëve narkotike, duke shtuar se janë sekuestruar dhe dhoje substancash që ishin të panjohura më parë në Shqipëri. Gjatë operacionit të policisë, gjatë kontrolleve janë zbuluar lloje droge, të cilat për ne ishin të panjohura më parë për ekzistencën e tyre në Shqipëri. Këto dhëna janë për ne dhe për mbar opinionin publik një kampanë alarmi, por institucionet, prindrit, shkollat dhe shoqëria duhet të bëjmë reagim të gjithë së bashku. Kur shpalla më datë 1 shtator planin e masave. Një operacion i madh kombëtar antidrog është zhvilluar nga toka dhe ajri në Tiranë dhe në disa qytete të Shqipërisë. Në lidhje me këtë aksion, kryeministri Edi Rama ka përshëndetur policinë e shtetit, i cili sipas tij ka rritur forcën goditëse ndaj keqbërësve. Kryeministri Edi Rama përshëndeti operacionin e ndërmarrë nga policia për goditjen e shpërndarësve të drogave në ambientet rreth shkollave dhe bllokëve banimi. Superoperacioni i policisë së shtetit u ka hedhur prangat gjatë gjithnatës së mbrëmshme dhe deri në orët e para të mëngjesit 233 shpërndarësve të drogës, të cilët kishin në shënjestër të veprimtarisë së tyre kriminale në nxënësit e shkollave. Pas një hetimi të imtësishëm e mbledhjeve të provave në të gjitha qarqet e vendit, janë shkatruar 28 rrjete kriminale dhe është neutralizuar një burim i rrezikshëm dëmi për shëndetin e të rinjve. Ndërkohë që kjo është një tjetër provë e ngritjes së luftës kundër krimit të organizuar në një nivel të ri. Një duartrokitje e fortë për policinë e shtetit, e cila dita ditës porrit forcën goditëse ndaj keqbërësve të çdo lloji dhe po afirmon fuqinë e saj si garante e rendit, sigurisë e qetësisë publike në çdo komunitet. Zbardhen detajet të reja nga mega operacioni antidrogi zhvilluar prej ditës së djeshme në mbar vendin. Kanabisi që u sekuestruan në Tiranë vinte nga Kanadaja me post i fshehur në konserva peshku. Ndërkohë, gjatë operacionit është konstatuar edhe një lloj droge re, e cila vinte nga jashtë, kryesisht me post në një lloj droge gelatine. Kanabisi me dhëmpa që vinte nga Kanadaja është i fortë si drogë dhe sipas burimeve shitej më shtrejt se dozat e kanabisit. Mësohet se kanabisi ka ardhur me post i fshehur në konserva peshku, ku një konservë përmbante 6 bocë kanabisi. Deri më tani në mbar vendin janë arrestuar mbi 200 persona, ku prej tyre 112 janë vetëm në Tiranë, po ashtu deri në këtë moment raportohen të jenë sekuestruar mbi 3 kg kokainë. Ndërkohë gjatë operacionit është konstatuar edhe një lloj droge e re e cila vinte nga jashtë kryesisht me post. Burimet thonë gjithashtu se janë kapur doza kanabisi dhe janë sekuestruar shumë të mëdha parash. Për këtë veprimtari kriminale të shpërndarjes së lëndëve narkotike mësohet se ka edhe vajza të përfshira. Përveç Tiranës, operacioni është zhvilluar edhe në qytete të tjera ku forcat e RNE-s dhe FNSH-s kanë kryer kontrolle në Fier, Durrës e Korçë. Hetimet për rastin kanë nisur afro 6 muaj më parë. Autoritetet mësohet se kanë dokumentuar këtë aktivitet kriminal me përgjime, duke mbajtur në vëzhgim antarët dhe një pjesë edhe me blerje të stimuluara. Ndërkohë gjatë operacionit është konstatuar edhe një lloj droge e re e cila vinte nga jashtë kryesisht me post, një lloj droge tip gelatinoze. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka kaluar për gjykim dosjen ndaj Fredi Belerit, kryetarit të zgjedhur të Imaros i akuzuar nga SPAK për blerje votash. Avokati i Belerit në një prononcim për gazetarët u shpreh se kryebashkiaku i zgjedhur i Imaros ka deklaruar se ai do të mbahet në burg politikisht, ndërkohë seansa e radhës do të mbahet ditën e hënë. Në seancën e cila ka zgjatur më shumë se 4 orë, gjykata e posaçme ka vendosur të kalojë për gjykim dosjen në ngarkim të Fredi Belerit. Ai akuzohet për veprën penale, korrupsion aktiv në zgjedhje. Pas vendimit, avokati Fredi Belerit, Geni Gjyzari, në një komunikim për mediat, tha se vetë kryebashkiaku i zgjedhur Himarës ka deklaruar se ai po mbahet në burg politikisht.
Pati sot, thash, Fredi Beleri tha që unë po qëndroj në burg politikisht. Këtë fjalë tha ai. Dhe pa asnjë provë. Ai gjithashtu shtoi se gjyqi do të zgjasë dhe për këtë arsye nuk ka pse, sipas tij, Beleri të mbahet në burg. Dhe s'ka pse të ndiqet më tashti në gjendje të arrestit në burg, kur ai gjyqi do i vazhdoi gjatë, sepse ne nuk kërkuam gjyqtim të shkurtuar, do kërkojmë 50-60 dëshmitar dhe prova të tjera do t'i sjellim këtu të gjithë ata, edhe personat që kanë zënë letra që gjoja janë që janë paguar. Do vinë të gjithë të në gjyqë, kështu që gjyqi do zgjasi. Përderisa do zgjasi, s'ka pse të qëndroj në burg. Pyetjes nëse çështjen do ta çojë në gjykatën e lartë, avokati ju përgjigj. Ne jemi drejtuar, tashi jemi në gjykatën e lartë, kemi marrë vetëm një përgjigje për masën e sigurimit, për këto tjera presim datë gjyqi, që është pavlefshmëritë që kemi kërkuar gjatë kohës. Kur të mbarojnë ato, do vemi dhe në gjykatën kushtetuese se ka radhë. Pastaj do të vemi tek gjykata patjetër që ne të gjithë këto tërsi letrash që kemi bërë kërkesash, i kemi bërë jo për këtë gjykatë, sepse te kjo nuk kishim asnjë pritshmëri edhe sot. Ndërkohë, seanca e rallës ndaj Fredi Belerit është caktuar në datën 18 shtator. Beleri arrestua vetëm 2 ditë përpara datës kur do të votohej për të zgjedhur kryetarët e rinj të bashkive, zgjedhje këto të cilat u zhvilluan në datën 14 maj. Ai ishte kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë përballë kryebashkiakut socialist i Marës, Jorgo Goro, që garoi për mandatin e tij të katërt. Megjithatë, i arrestuar Beleri u shpall fituesi zgjedhjeve të 14 majit për Himarën. Arrestimi i tij sodë reagime nga pala greke, ndërsa Shqipëria në kundërpërgjigje të akuzave tha se kjo nuk është një çështje politike, por gjyqësore. Arrestohet në Dubai Amant Josifi, i shpallur në kërkim nga autoritetet spanjolle për 2.4 miliard dollar me call centerat. Amant Josifi është një emër i njohur për Shqipërinë. Ai është një biznesmen shqiptar, gjithashtu ka qenë dhe këshilltar i ministrit shqiptar të mbrojtjes deri në vitin 2020. Ka qenë kreu i opozitës Sali Berisha, i cili ka denoncuar se ai po mbrohet nga Rama dhe Olsi Rama. Almant Josifi, shpallur në kërkim nga autoritetet spanjolle për një skem mashtrimi miliona euro ndaj qytetarëve europian përmes call centrave, është arrestuar në Dubai më 8 dhe 9 nëntor të vitit 2022 në bashkëpunim me Eurojust dhe Europol. SPAK bastisi 6 qendra thirrjesh telefonike në Shqipëri të lidhura me Milton Group dhe arrestoi 4 të dyshuar. Ndërkohë, nga hetimet rezultoi se këto qendra janë në pronësi të 3 kompanive të lidhura me biznesmenin Almant Josifi, një këshilltar politik i ish-ministres së jashtme Olta Gjashka, si dhe ish ortak në bizes me vëllane kryeministrit të vendit Olsi Rama. Operacioni iniciuar nga autoritetet spanjolle zbuloi se Amant Josifi ishte një prej lojtarëve kyçi një organizate të mirëfill kriminale që kishte mashtruar mira qytetarë europian për një vlerë prej të paktën 2.4 miliard euro. Gjatë aksionit të kryer në Shqipëri, policia dështoi të arrestonte Amant Josifin duke ngritur dyshimet e forta se aksioni ishte dekonspiruar. Amant Josifi dhe Olsi Rama kanë qenë ortak të hershëm që prej vitit 2014 në një kompani që ofron shërbime telekomunikacioni. Gjykata e Tiranës caktoi sot masën e sigurisë detyrim paraqitje për këngëtaren Enca Haxhian në balkonin e banesës së cilës u gjetën 5 rrënjë kanabisi të mbjella në vazo. Enca Haxhia ka pranuar para policisë gjatë momentit të arrestimit se kanabisin e mbjell në vazo në balkonin e banesës i kishte për përdorim vetjak. Gjykata e Tiranës liron nga paraburgimi Enca Haxhian, këngëtarja që ndryshe njihet me emrin Enca, u arrestua pasi kishte mbjell kanabis në oborrin e banesës së saj në Lundër. Tokat e zeza kanë caktuar ndaj këngëtares masën detyrim paraqitje. Avokatët kanë pretenduar se kontrolli i banesës së këngëtares i ishte i paligjshëm, sa kaq sipas mbrojtësve. Pesërinjët e kanabisit i kanë mbjell për kuriozitet. Ndërkohë prokuroria ka kërkuar masën e sigurisë arrest në burg. Mbrojtja pretendoi se qëndrimi me masë më të rënd nuk është i nevojshëm pasi nuk bën rrezik për të shmangur hetimit. Avokatët e saj e konsideruan arrestimin të paligjshëm, pasi nuk ka patur urdhër të arrestit nga gjykata, por vetëm iniciative OPG-s. Enca Haxhia ka pranuar para policisë gjatë momentit të arrestimit se kanabisin e mbjell në vazo në balkonin e banesës i kishte për përdorim vetjak. Enca ka qenë bashkë me të dashurin kur u arrestua, ndërkohë që këngëtarja pranoi se ishte përdoruese e hashashit. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare.
të cilat do të jenë të pranishme pothuajse në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 33 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 19 deri 33 gradë Celsius, Kukës 14 deri 25 gradë Celsius, Peshkopi 19 deri 29 gradë Celsius, Tiranë 20 deri 32 gradë Celsius, Durrës 21 deri 26 gradë Celsius, Kavaj 22 deri 26 gradë Celsius, Elbasan 20 deri 33 gradë Celsius, Berat 20 deri 31 gradë Celsius, Korçë 14 deri 27 gradë Celsius, Vlorë 22 deri 28 gradë Celsius, Gjirokastër 18 deri 30 gradë Celsius, Sarandë 20 deri 26 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 15 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 27 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 15 deri 25 gradë Celsius, Podujev 15 deri 23 gradë Celsius, Skënderaj 15 deri 25 gradë Celsius, Pej 19 deri 23 gradë Celsius, Prishtinë 16 deri 25 gradë Celsius, Gjakov 17 deri 27 gradë Celsius, Malishev 17 deri 26 gradë Celsius, Gjilan 16 deri 26 gradë Celsius, Ferizaj 16 deri 26 gradë Celsius, Kaçanik 15 deri 25 gradë Celsius, Prizren 16 deri 26 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirëtakofshim.